Dëmtimi i pronës publike në Pogradec që edhe sot shtatë ngriti si shqetësim disa ditë më parë është dënuar dhe nga drejtues të ndërmarrjes së punëve publike pranë bashkisë Pogradec. Sipas Rushdi Hymetllari, dëmtimi i koshave është një vepër e ulët, e cila shkaktohet nga i numër i pakët njerëzish, kryesisht adoleshentë. Është e vërtetë ashtu siç thatë juve që ne në prag të sezonit turistik morëm masa dhe i vëmë të reja ose riparuam të gjitha aksesorët që formojnë parkun, stolat, koshat e basketbollit që luajnë fëmijët dhe pjesët e tjera. Normalisht gjatë kësaj kohe ka patur një ndjenjë shumë të madhe të qytetarëve vendas ose edhe të turistëve dhe presioni ndaj këtyre objekteve që janë këtu është i madh. Në fakt, domethënë gjatë periudhës patë dëmtime po jo natë mas, dëmtime të mëdha po na ndodhin tani. Se mos gjatë natës, si duket adoleshentë ose njerëz që i dëmtojnë në bjen me kemë ose me shelma dhe dëmtojnë. Ne do të marrim masat tona, do t'i riparojmë, do t'i vëmë prapë siç ishin, po çka do të thotë që kjo ka një kost dytësore, pra, një kosh koston të paktën po rreth 5000 lekë. 5000 lekë të reja. Po, rreth 5000 lekë të reja. Ne do duhet që të paguajmë sërish. Ne mendojmë që ato dëmtime që janë të riparueshme, do t'i riparojmë me punëtorët tonë. Sigurisht ka një koste, edhe ata punëtorë që punojnë këtu paguajnë, dhe demesht, dhe mirë është që këta qytetarë të ndërgjesojnë akoma më shumë. Pra vjetëre që ka një papërgjeshmëri në pronës publike, se fundi është pronë publike. Nuk mund të themi se është masive, po ka raste të tilla që edhe dëmtojnë. Në përgjithësi, qytetarët tonë janë shumë të ndërgjeshëm, shumë, si thua se përdorin të park me shumë qytetari, nuk mund të kemi ankesa, është janë ne nuk mund të themi që nuk përdoret, po midis tyre ka edhe ndonjë tash që dhe themi që këta qoftë neve të duke i parë, duke i zënë këta njerëz të cilët dëmtojnë, po edhe vetë qytetarët kur shohin veprim të tillë që në përgjithësi e bëjnë, tu flasin këto njerëz që mos dëmtojnë sepse ose mund të raportojnë pranë bashkisë për gjithë personat që shkaktojnë këto. Po, është edhe kjo është e vërtetë, gjithsecili që shet dikë për shkakun që ka dëmtuar ashtu, ne do t'i mirëprisim këta njerëz, na ndihmonin që vjen kjo edhe si shkak për atë se ndodh që këtu dhe ne dëmtuesi nuk zhdëmton. Në rast se dëmtuesi do të zhdëmtonte, mund të ishte situata më ndryshe. Kjo është normale që gjithsecili që dëmton një gjë duhet ta zhdëmtoj, pavarësisht se ne në disa edhe mundësit janë të pakta për ta vërtetuar se kush, sepse ne nuk kemi kamera këtu në këtë zonë. Është një pjesë shumë e madhe, është shumë e gjerë, nuk mund të vendosen kamera, plus ja kjo është pjesë publike dhe nuk mund të vendosen kudo kamera sepse këtu njerëzit do të dalin për shëtitje, për gjyra, janë në privatësinë e tyre dhe nuk mund të ndjekim me kamera, po në qovë se do të kishëm raste të tila që një person në cili ka dëmtuar diçka, do të zhëmtonte, aji do të vinte mend për vete, po do të thoshtë edhe tjerve që shiko, unë dëmtova dhe zhëmtova dhe base aji do të flisë e dikush tjetër që bëzë bente me dem. Ne do të mundohemi që me forca që kemi, me punëtore që kemi specialist, do t'i riparojmë në moment, nuk do t'i lejmë në këtë gjendje që janë, për asyo që t'i kthejmë në gjendjen për të cilën ata janë vendosur, ato janë objekte të cilat i shërbejnë qytetarëve, qoftë solat për turu, qoftë koshat për edhur me trina, apo si faqja e gjelbër dhe lule, shkuja që janë këtu, janë objekte të cilat i shërbejnë një të tërë, dhe janë në funksion të relaxit të njerëzve, të shëtitjes, dhe kemi fatë në mirë që e kemi këtë parë. Në të gjithë qytetin, disa kohë më parë janë vendosur plot 25 koshat të vegjel me i vlerë rreth 2 milion e gjysmë lek, ndërsa në pak muaj janë dëmtuar tashmë më shumë se gjysma e tyre.